gatuar këmbët e urën i tavanit. Afroni vajza, ulluni në tavolinë dhe na tregoni se si kaluat sot në shkollë. Babi, nesër në ditur natyre morëm se si të amë shëndetshëm, se si të përdorim perimet, frutat, proteinat e karbohidratet. Mësoj se në pyte se cilo shërbën e preferuar, ku se më trën, ana ka patatin ato da. Dikush më pas ka vërë ndarë për mua, o ma, shna kishim së përdarë. Makaronat dhe patate të zjera, se pyet të kisja? E bo dikush më sa duke na e ka bushat të zupjata, e po më sa duke është treguar në shpejtësi sa ne. E po njëra për të ngërë, ky dikush tregon gjithmonë me shpejtësi sa ne. Ju betoj, motra, ju betoj, unë jo. Ja dhe pjata ime është bosh, mos valë mami nuk e gatuar asgjë sot? Hati lupse, si në ardhëra neve. Anabela, çdo veprim është shumë i gabuar. Natyrisht dajmi ka shkëto tani të dyja. Në familjen tonë kemi një bebe që duhet të rritet më shumë, dajna i hajtë gjitha ushqimet tona. Ju betoj, motra, ju betoj, ju rezikoj shëndetin ti, pasi ka merak në shëndetin tuaj. Mos kish merak, se ne kujdesim në vetë. Po sa ca buqe, që në buqet e tua. Patatet e zjera me keqap si për sa të mira që janë, asë ku t'ishin të skuqra, po punë e madhe. Që s'ka më... Po shënqeri, shtore tavolin, Anabela? Dhe ju vajza, se që keni trupin e vogël, keni dhe mendjen, po nuk isha përsirë. Edhe? Makaronat me shënqer si për sa të mira që janë, si ka dhe. Shpjeci mame, kështë shushesh, ti do të bëjë robes dhe e të kërkuash me shumë të tryshme, të lutem u shumë mirë dhe respekt për vakë. Mami ka të drejt, edhe mësosja e do shokët e shokët që klasës të ka përbejt në mbi ushqyërje dënde. Më falë, mami, më falë motra, edhe nesër dhe mësuesës edhe shokëve do t'i kërkoj të falur.